Pra ta kënaqësi të presë, ministrin e shtetit Michael Roth, të cilin e informova mbi zhvillimet dramatike dhe masakrën zgjedhore të 25 prillit. Shqipëria humbi një mundësi të artë për shqiptarët, për demokracinë, por edhe për të ecur përpara me procesin e integrimit evropian të vendit. Për mua, për Partinë Demokratike, për opozitën, nuk ka mundësi tjetër dhe nuk ka mundësi më të mirë për të ndryshuar vendin sesa procesi i integrimit evropian. Ky është një proces i bazuar tek arritjet, tek meritat. Dhe për fat keq, në këto zhvillime, siç e kemi parë edhe nga konkluzionet e Këshillit Evropian apo nga rezoluta e Bundestagut, Shqipëria ka mbetur në vend numëro për 8 vite për shkak të mos arritjeve të kushteve të vendosura, të cilat janë rënduar edhe më shumë me zhvillimet e 25 prillit. Ne kemi bërë gjithçka në dorën tonë. Opozita ka bërë gjithçka, duke filluar me konsensusin për reformën drejtësi dhe konsensusin për reformën zgjedhore të 5 qeshorit. Për fat keq, qeveria i shkeli me këmbë të dyja këto.